rikthyer në pjesën e tretë dhe të fundit që sigurisht ka hapur diskutim. Citet. Gjatë reklamave, po, Aurela. Okej, okay, jo, po thoja që ajo që, jo vetëm Shqipëria, se duhet theksuar dhe kjo pjesë, ndoshta edhe jashtë janë të rralla ato personazhi që bëjnë vërtet modë, edhe që ti mund t'i referosh edhe mendon që, okej, ky është stili Aurelës, po them, këtë veç vetëm Aurela. Kemi personazhi që vishën pa tjetër, si që është dhe Jonida Maliqi, që edhe unë sigurisht jam fan se veshëve të saj. Vishë shumë mirë, ka gjithmonë markat e fundit, e tillë është dhe Lori Hoxha. Ka personazhi që vërtet ti shikon dhe mund të mendosh që jo në rrugët e Tiranës, po të New Yorkut. Nga mënyra se si vishën edhe se si ato i kombinojnë. Por që janë, do më thënë, janë personazhe që e ndjekin modën, ndërsa nëse do flisim për personazhe që bëjnë modë, unë kam përshtypjen që në Shqipëri akoma nuk kemi një të tillë. Ndoshta është edhe kuptueshme sepse edhe thash si thash edhe në botë janë të rrallë, domethënë. Është Victoria Beckham, është tani Kim Kardashian që të gjithë po, okay, po bën fustane, veshje për stilin janë shumë të rrallë. Kim Kardashian ishte një skandal i vërtet në daljen e saj të fundit. Tek Mad Ball. Për mua Kim Kardashian s'ka qenë dhe nuk do të jetë kurrë një fashion. Ajo tash më është kthyer. Jo, nuk ka lidhje me fashion art. Ajo, ne po flasim për personazhe. Ato kanë një kontratë me Givenchy, si ajo, si Kanye, dhe vishën komplet me Givenchy që është një art më vete nga Riccardo Tisci dhe janë koleksione fantastike. Ne po flasim për personazhe që nga them kur ajo vishet vetë. S'është problemi vetëm me Givenchy, sepse do t'japin një fustan që është i modës fundit me vishë, normal që do ngjash mirë. Problemi është që kur ajo vishet vetë në stilin e saj të përditshëm, sepse ka raste që edhe kombinohet, është një tmerr. Unë domethënë kam parë këtë lloj foto të saj, është një tmerr. Ajo është domethënë mund të themi, unë çuditem sepse shoh një stil domethënë të se s'dua t'i ofendoj njerëzit. Jo, absolutisht. Po shoh një stil shumë kështu lacëror, domethënë në sensin që me stili lacëror. Domethënë me këto, me teminat, me këto takat dhe të tmerrësisht. Unë vetëm diçka ditër, po nuk është e ti. E, po prandaj edhe unë zëra ta them kështu, sepse e kuptojnë shumë. Se çfarë do të thash? Çfarë do të thotë? Lora, në Kosovë si ndodh? Sa, besoj pak a shumë ndodh një taj gjë që ndodh edhe në Shqipëri apo jo? E njëjta gjë. Personazhet e njohur atje. Sa i referohet masa, sa i referohen rinia kryesisht? Në Kosovë kam përshtypjen, më faqë po, kam përshtypjen që janë, ndoshta jo më shumë t'informuar, po janë që i kapë më shpejt trend, po shikosh në rrugën e Prishtinës, ti shikon... E për cilën, shumë e për cilën, modën e për cilën. Ndoshta me gjëra pak më të lira, jo me marka, po që janë... O me marka, o me stilis vendor, e për cilën shumë, dhe me thonë, sidomos bota e showbizit atje, për cilën shumë. Kam kryuar koncept tjetër për Kosovën, përgjithsisht më pëlqen street style, e kanë shumë herë më të mirë. E kanë po, ato të përditshme e kanë shumë. Të përditshme e kanë fantastike. Janë me stil. Sa i përket personazheve, nuk më pëlqen sepse kanë një boom në egzagjerimin e teminave dhe të materialeve me shkëlqim. Varet, ne po flasim këtu, varet nga personazhet, se nëse se gjithmonë kosovaret identifikohen me ato këngëtarët e muzikës popullore, që ndoshta ja don dhe stili, ku diun, ajo rryma që të vishim ato fustane që vërtet, kur mendon kosovare ti, po që se mendon dafinën, e zëmë, po se disa që që kanë rrymë tjetër, ti shikon që nuk ka lidhje fare me... Do t'i përshtatë me dizat dhe me këto. Kështu që kam përshtypjen që varet edhe nga ajo që ajo përfajson. Që ose është e muzikës populore dhe skena dhe rryma që ajo ndjek e dona të fustan. Si një përmendim të tim. Jo, një femër dhe t'i alternoj, nuk mund të ndre brënda një stilin. Kjo shumë i keq. Se se po kuptojnë një për qëfar po flisti, po okej, po e lëmë këtu këto pjesë, Armina. Jam të pjesë publicitet. Jo, të dhe të shtoja këto, do më thënë që një femër duhet të alternoj stil, nuk mund të qëndroj vetëm në një stil për gjatë gjithë kohës saj. Për shumë mua, Victoria Beckham më pëlqen shumë. Mund të them domethënë që është ndër më të preferuarat e mia. Më preferuar është Olivia Palermo, po që mbas asaj vjen Victoria Beckham. Mua Olivia Palermo pse më pëlqen? Ajo ruan një thjeshtësi që është nuk e di çfarë të them. Domethënë ajo është shumë e thjeshtë, ka raste që është super e thjeshtë me çeshta, domethënë pantallona gjëra me bluza gjëra, po që ka atë domethënë që bën shumë femërore, aksesorët, atë mënyrën se si mbahet, mënyrën se si e përcjell, është gjithmonë e kohës dhe modës fundit. Më në shumë dhe ajo ka këtë sekret, që ajo alternon stilet, një ditë e shef shumë seksi, një ditë e shef shumë thjesht, një ditë e shef me lëkurë si rockstar, një ditë e shef dhe më thënë, dhe gjitha këto janë trendet e fundit që ajo përcjell.
një. Dhe Victoria Beckham gjithashtu është një ndër, mund të them, ikonat. Ikonat. E vetëm gjë që mua nuk më pëlqen. E vetëm. Dash. E vetëm gjë që më pëlqen tek Victoria Beckham është fakti që ajo mbahet brenda vetëm një stili. Dhe është thjesht minimalista. Është minimaliste, është minimaliste. Dhe ku guxon, guxon me klasë. Guxon me klasë. Sërish kaluam tek kemat e huaj. Kaq vështirë kemi të flasim për shqiptarët. Është më mirë mos të flasim për shqiptarët sepse janë edhe situata të tilla që vajzat punojnë në revista dhe janë disa marrëdhënie që do s'do, sepse nëse një personazh e zgjishet mirë, gozat i japin një dorë ndryshon. Okej, okay, gjithsesi, pa për jo, pa përmendur emra konkret, ë? Pa përmendur emra konkret. Thjesht unë doja të kalonim pak tek ato imitimet që ne shpesh i bëjmë tapeteve të kuq. Ka të tilla evente të caktuara, të cilat bëhet në formë para kalimit. Dhe komentohen shumë aty. Armilla ta kujtoj këtë gjë, kur ishim te kënga magjike, disa fustane ishin të kopjuara për mrekulli aty. Dhe që këngëtarët edhe këngëtarët që shpreshin që është e tillë, është e tillë, ndërkohë që ne mund të tani po flasim për kopjimin e vetë, jo të veshur. Realisti ishte edhe bën dallimin. Kështu na doli biseda, domethënë ne bie që flisim për kopjimin e eventeve, që domethënë në mënyrën tonë ne bëjmë tapetet kuqe dhe si vishen këto personazhe. Pra qoftë edhe përpara një premiere, po them të rëndësishme ku diu në Pallatin e Kongreseve, aty ku janë të ftuar vetëm personazhe. Ne aty e improvisojmë në një tapet të kuq. Aty fotografohen personazhe. Aty mendohet për veshjen. Pra po them, në miniaturë është një lloj tapeti i kuq. Po, sepse ne i kushtojmë vëmendje dhe qoftë për mediat tona ajo transmetohet. Domethënë, tani ka dhe revista, siç është revista që punon Donaldi dhe revista të tjera javore apo dy javore që merren vetëm me veshje. Kjo ndoshta është edhe një shtys për personazhet që ti kushtojnë pak më tepër vëmendje. Okej, nuk janë të atyre për masave, nuk kanë lidhje, ndoshta nuk do t'i quaj kopje, por që s'kan lidhje me për masa të tilla, megjithatë për një vend të vogël, siç është Shqipëria, për ne është e rëndësishme, për secilin nga ne kur merr një ftesë të tillë, i kushton vëmendje veshje. Yes. Unë jam i lumtur kur shoh që në një event të tillë të paktën 7 personazhe femra kanë ardhur të veshura. I kanë kushtuar vëmendje. Të paktën 7. Të paktën 7. Më shumë se 7 s'ka. Më shumë se 7 pastaj vështirësh. Mirë, ka që injorojnë, domethënë që jo, mua nuk më pëlqen që slozin, por shumë vështirë gjithmonë atë stilin e fustanit të zi. Çantë që kombinohet me të zezë, me zezë shkon në gjitha. Edhe bizuteri të shtrenjta. Jo të shtrenjtë. Jo, dash. Po s'ka lidhje ke shtrencia se sa ka lidhje te kombinimi. Mund pra ende kam parë. Ndoshta gjithmonë po ta shikosh nëpër tapetet kuqe vjen kështu minimaliste, thjesht bën ndonjë kështu ndryshim me flokët dhe me bizhut luan gjithmonë. Po Aurela, se është Aurela më pëlqen, Aurela që kupton. Por shumë çara e fustanit Aurelës është komentuar më shumë se e Belin i vet. Po, absolutisht është gjë shumë shumë okay për mua dhe më pëlqen që guxon, madje kur po bëj parti Kate, ne ishim në mëndyshje midis një fustani të Dolce & Gabbana dhe ishte i gjithë transparent. dhe një Valentino, dhe si përfundim nuk veshi asnjëra as tjetrin që un po kam gulja vish këtë, se paparacin e kam un shok. dhe si përfundim veshi një hair blagger që ishte i ngjashëm me fustanin aktual. Me këtë shikan. Vendos vet apo vendosin të tjerët për jo, un okay, kur duhet të vendos, mund të jem shumë e mirë për dhënë këshilla, por kur është për të vendosur vetë, unë gjithmonë pyes njerëzit njerëzit e mi të afërt, e ndritin për shembull e pyes gjithmonë. Edhe mos të them që është ai që vëvulën nëse duhet ta vesh ose jo. Arminën e pyes. Për shembull për fustanin e Dolces, Armina ata ku shkon me këtë? Po mirë, okay, dhe të bëhet paparacë është okay deri te këmba, domethënë që ashtu po. Ti je shumë i dedukshëm pastaj. Ishte. Ishte çiksi shumë. Ishte goxha i dedukshëm, po ishte fantastik. Ishte shumë. Gjithatë, unë dua Donaldi sigurisht ishte eventi vet, pse jo. Jo, realisht i shkon. Po që një ndër fustanet që është komentuar më shumë është vërtet ai fustani që unë vesha, fustani Gucci që vesha tek tapeti kuq që realizoi Vera Gabocka. Okej, okay. Ndoshta unë sinqerisht nuk e mendova që do ishte aq shumë i komentuar dhe nuk mendova që do bëhej shumë buj ajo e çara. Mendoj që më rrinte bukur dhe prandaj e vesha pa menduar fare këtë pjesën tjetër, ndoshta ishte edhe ndoshta nga një nga tapetet e kuq që merra pjesë nga të parët, nuk është se kam qenë të tjerë dhe ta dija se si komentosh. E vesha se më pëlqeu dhe më duk i përshtatshëm për eventin. Sigurisht edhe më pëlqente shumë. Pastaj pas gjithë atyre komenteve po të kthesha pas nuk do ta kisha veshur. Do e kisha veshur. Do të thënë në një event të ngjashëm në të ardhmen,
nuk do të zgjidhje më një fustan stil. Jo, sepse është pak e vështirë të rezistosh gjithë komenteve që bëhen. Domethënë, ti vesh diçka që ndjehesh mirë edhe nuk po them që tani media të merren dhe të bëjnë për ne kompliment. Të rinj gjithkohë, por minim edhe ai shumë sa u bë, domethënë ishte në faqet. Ishte në faqet e parë të gjitha gazetave. E kështu që ishte e tepër. Nuk mendoj se ishte duket dhe aq problem, sepse të gjitha gocat domethënë që pse jo kanë një trup të mirë, janë të njoftur, aftojnë ndapet kuq. Shumë ikona kanë luajtur me këtë, me çështjen e këmbës, me çështjen e gjoksit. Domethënë femrave i falet, është një lojë e rrezikshme, nuk ka rëndësi. Në fund të fundit ja vlen të komentohet edhe disa ditë më pas. Pak e nga pak, ne po shkojmë drejt fundit të emisionit për sot. Kështu që diçka që ju kam mbetur pa thënë, diçka që e keni me rak ta thoni. I këshillojmë të tjerëve që të vishen, me sa më të mundohen të vishen dhe të alternojnë stilin e tyre. Jo gjithmonë mundësia për bën stilin. Mund të mos kesh mundësi dhe mund të dish të vishesh shumë bukur. Kam pra një këshill për ato që nuk marrin vesh, shqip muhabetit. Hapen një revistat. Shifeni. Në momentin që ti shef diçka më mirë kopjo diçka që shef në revistë sa të dalësh qesharak. Shumë thjesht. Mendoj likuar është kjo. Sepse me sytë tu mund të duket i tillë, po me sytë e vetë duket aq mirë sa ti se ke iden. Pikërisht kjo është ideja. Në momentin që ke një pasiguri, është një çik shumë individuale, super donale, ti në mos ke mundësi ta blesh një revistë që është aq pak. Unë mendoj që tashmë janë të gjitha mënyrat e informacionit, në qoftë nga interneti, nga televizion. Do të thënë, tashmë njerëzit nuk mund të jenë ignorant, sepse ka shumë informacion nga të gjitha. Se televizionin, për shembull. Të gjitha i kemi mundësinë e informacionit. Kështu që kam përshtypjen që të gjithë do... Me gjitha të, në fund fundit është që ti të ndjesh mirë, nëse ti ndjesh mirë me një veshje të tillë, pse jo? Se sido që ti në fund fundit të gjithë luajmë rreth asaj që ne vetë ndjehemi mirë dhe kam përshtypjen që sido që ti kjo është më e rëndësishme. Ne jemi lexuesi më i miri vetes. Vlora, për ta mbyllur këtë emision, se të kishim dhe mysafire sot në këtë studio. Diçka të fundit? Kish pata kënaqësinë. Kësi ajo. Do të thosha se veshin e duhur gjithmonë ta kemi në vendin e duhur. Këtë do të kemi sigurisht gjithmonë parasysh momentin që hapim garderobën, ashtu do të jemi akoma edhe më mirë. Faleminderit shumë që ishit sot këtu. Unë di që ju keni shumë punë, kështu që mund të vazhdoni ditën tuaj po me vrapja me bindur për këtë. Ndërkohë ju përshëndes edhe ju duke flenuar që keni qëndruar me ora 5 edhe këtë pasdite. Kalofshi bukur mbrëmje, do shihemi sërish në ora 5. Në Vision Plus, mirupafshim.